Në një aksident që ndodhi të dielën në mbrëmje në Itali, kanë humbur jetën tre shtetas të Maqedonisë së Veriut dhe një shtetas italian. Tragedia ndodhi në Ponte Verde në Niza Monferrato, në rrugën provinciale. Përplasja shumë e fortë e automjeteve kok më kok ka sjellë vdekjen e menjëhershme të një të riu nga Asti dhe tre të rinjëve nga Maqedonia e Veriut. 23 vjeçari nga Asti ishte i vetëm në makinën e tij, ndërsa tre shtetasit nga Maqedonia e Veriut, rezident në zonë, ndodheshin në mjetin tjetër. Aksidenti ndodhi pak pas orës 22, ndërsa forca e përplasjes të automjeteve ka qenë shumë e madhe. Ministria e Punëve të Jashtme e Maqedonisë së Veriut bëri të ditur se ambasada jonë në Rom ka marrë konfirmimin verbal nga institucionet kompetente italiane dhe bëhet fjalë për personat Z.S. 33 vjeç nga Makedonska Kamenica, A.K. 31 vjeç nga fshati Sasa, si dhe V.I. 30 vjeç nga fshati Peklani Vinic. Edhe pse komunikimi me shërbimet italiane është ngadalësuar për shkak të festave të Pashkëve, misionet tona diplomatike mbeten në komunikim për të mbledhur informacione shtesë për detajet e aksidentit rrugor, të dhënat për të ndjerët, si dhe për të siguruar konfirmim me shkrim për të gjithë detajet e aksidentit. Më herët mediat italiane informuan se përplasja mes mjeteve ka ndodhur në një kthesë të ngushtë dhe të rrezikshme ku në të kaluarën ka pasur shumë aksidente të rënda. Ekipet e ambulancës dhe zjarfiksit kanë bëritur me shpejtësi në vendngjarje dhe kanë tentuar të nxjerrin pasagjerët, por nuk kanë arritur t'i shpëtojnë. Veturat janë shkatruar plotësisht.